ja zakończam. Zonë e zotri, ajo është profesor, ajo është neurolog, ajo është politikan, ajo është kryetar, për ju, për ne, për të gjithë, profesor, doktor Arben Taravari. Ajo, profesor. Profesor i nderuar, kryetar i nderuar, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Si je? Në përgjithësi mirë mund të themi, pak i lodhur, po kjo periudhë kështu e ka, kjo punë kështu e ka. Absolutisht. Kështu të arsyeshme ke, para kujt do që don të arsytosh, kur ti mendosh, dyher kryetar, profesor doktor, njeri që veç agendë besoj që je i mytën, kitë drejt me thonë jam i lodhur, pa djali ri. Gjalli ri nuk mund të thuhet, më mbaron dekada e 5, fillon dekada e 6, dal nga dal ne themi kjo është moshe e mesme në mjekësi. Të lutëm, ose i ri me ata. Po pak, i ri më i avansu. Më avansu, a mi se erdhe. Mi se erdhe. A, e ja zakonç me të të thamë profesor, sepse e bukura është që shqiptarët në Macedoninë e Veriut e din që profesor doktor Arben Taravari është në realitet profesori i parë ordinar, apo i asociuar, thuhet tani, a? Po, në periudën më të re, këto tre, mund të them tre dekadat e fundit, 30 vitet e fundit, profesori i parë ordinar i neurologjisë. I neurologjisë shqiptare. Përndryshe ka pasur në kohë komunizmit profesor në fakultet të mjekësisë. Shqiptar, kemi pas? Shqiptar, vetëm një, ka qenë profesor Vullneti, i cili ka qenë atëherë edhe kryetari i parlamentit të Republikës Socialiste të Maqedonisë. Vullnet. S'na kujtohet asnjëri mbi emri. S'na kujtohet tash mbi emri. Pas ka qenë profesori mjekësisë. Pediatër, profesori mjekësisë, bile një prej mjekëve më të mirë në qendrën universitare të tash Nëna Teresë quhet. Atëherë quhej Spitali Shtetror i Shkupit. Megjithatë, tash ju kemi juve këtu, profesor, doktor, të neurologjisë, do më thonë, kemi ku drejtohemi. Vullnet Starova, se tash më kujtohet. Vullnet Starova, po. Kemi ku drejtohemi, profesor, a? E kishe dëshiruar këtë? Që të bëshe mjek, doktor, ishte dëshire prindve, e hershme juja, ajo dëshira du më bo doktor, pastaj familia, doktori jonë, pastaj edhe rethi. Realisht, unë babën e kam pas ekonomist dhe a insistonte që t'i vazhdoj studimet në ekonomi. Unë në shkollën e mesme isha me një drejtim që kishim atër në gjimnas, që është drejtimi biologi-teknologi. Dhe aty nisi më të them kështu përsa afërmi, pak më shumë të afrohemi me biologjin, me kimin, me shkencat natyrore dhe vendosa që prindi atëherë ishte periudha e tranzicionit, do më thënë shpërbërjes të Jugoslavisë, dhe realisht ishte shumë rënd në Shkup të regjistrojnë shqiptarët. Unë i thash prindve të mi jemi shumë tafërt, disi nuk isha largu as njerë prej shpije, kishte opcion Kosovë, Tiranë, unë thash konkurojnë Shkup, në qofë se regjistrojmë mjekësi, në qofë se nuk regjistrojmë nuk shkoj dikun tjetër, do të vazhdoj përsërin Shkup mund se në fakultet tjetër, eventualisht në ekonomi, po në provimin pranues prej 100 pikve i mora 100 pik. Prej 100 pikve i mora 100 pik. Po, edhe praktikisht u pranova në fakultetin e mjekësisë. Në atë periudhë them, nuk ishte të punësuar shqiptar në fakultetin e mjekësisë as pak. Bile as infermiere, as mjek, as pastrus shumë rallë shifshe në qendrën klinike. Po tash, fatmirësisht jemi plot. As në i referent, as në i rojtar me të prikë të deras. Shumë rallë mund të takoheshin shqiptar. Edhe që s'flisnin, bilim. Po, bile kujdeseshin të flasin shqip. Me kujdes, me folë shqip. E bukur shumë. Shkollimin komplet e kishe mbaru në Gostivar? Po, shkollën filore dhe të mesme e kam kry në Gostivar. A jeni Gostivardi kështu ta mama? A jeni me vini prej... Realisht me prejardhje, familia Taravari rjedh prej Dibre dhe para afer 223 vitesh janë shpërngull në këtë teritor që sot quhet Gostivar dhe unë jam brezi 11
që lindë në Gostivar. Në Gostivar. A keni qenë farë, kështu farë tip beu, a kalme, jo, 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 funksionat po veç keni ardhë? S'kemi qenë veç, kemi... Levizje në tokat shqiptare. Po, zakoni si ka ndodhë migrimet, në histori po me prej ardhje pjesa... Po Tarevari? Po, ekzistojnë familja Tarevari, ekziston në Shqipri, në pjesën e Shqipris, të Dibrës së Shqipris, ekziston në Greqi, atje mbiemrin e kanë Taravaris, ekziston një pjesë e familjes që është përngul në Turqi, edhe atë në fillim të shekullit 19, dhe një pjesë e konsideruesh me familjes jemi në Gostivar, vetëm dy shpia janë në Dibër, Taravari, të Macedonisë. Historia shqiptarëve në gjithë Ballkanin. Po, të, të... Ilirikum! Po, a fillove me përmumin njërë, se e pashë që ke dy specializime. Edhe neurologjin edhe mjekësin familjare. Për këtë mjekësin familjare përgatitesh e... Po, jo, në basi e kryva neurologjin, fakultetin e kam fillu në vitin 1992, në 98 e kreva fakultetin e mjekësis, 2 vjet kam punu në Gostivar, si mjek i përgjithshëm në qendrën urgjente, dhe në basi asaj e fillova specializimin në Shkup, në basi e kreva specializimin e parë, kishte një projekt i Anglisë në Macedoni për mjekësi të kontinuar, edukimi mjekve të vazhdushëm, edhe aty e kisha rastin që duke i eduku mjekët në kryesisht në lëmin e neurologjisë, ta marrë edhe një specializim tjetër, specializimi mjekësisë familjare, ku provimin specialistik e dham para komisionit sloven. Ishte një ekip slovene që vinin atëherë në Macedoni dhe na trajnojshin neve si edukator për mjekët e përgjithshëm apo mjekët familjar apo GP thuhet në perëndim, General Practitioner. Kështu që e mora edhe specializimin e dytë. Vitin 2006, përveç specializimit e mbarova edhe magistraturën, kurse vitin 2010, doktoratën, a? 2010-ën, a 2010-ën. E mbarova, kurse titullin doktor shkence në fakultetin e Universitetin Kirildi dhe Metodi në Shkup, e mora 2011-ën, pre kur jam edhe ligjerues në fakultetin e mjekësisë në Shkup, përndryshe i pari shqiptar mbas komunizmit në Macedoni. A do e të kusoja të rives që ta dëgjojnë që shumë e bukur kjo, gjatë rrugëtimit shkencor, edhe gjatë edukimit të brezave të tjerë, njeri u pëmso ka dhe vetë. Absolutisht. Absolutisht. Vazhdojnë me mësu edhe tutje në... Edukimi dhe mësimi kur nuk mbarojnë. Nuk mbarojnë. Deri në fund jetës ne mësojmë dhe... dëgjojmë gjëra të reja të cilët na shërbejnë si përvojë për të ardhmen. Asnjë kur nuk mbaron e mësimja. Deri këtu jemi tamam në ajo që edhe mua më pëlqen edhe e bukura është, siç e tham para se të hynim në studio këtu, që profesori, doktori mund të bëhet pastaj krejt këto të tjerat në... Edhe tash na ka mbetë veç akademik, po kemi kohë, në djali ri, o, tek duhet thinja tek, kështu me ardhë, me paskohë. Në, sepse jenë ngarkuar dhe me shumë gjërat të tjera, po në politikë e kështë menduar më heret, apo rastësisht, apo e kuptove, e ndjeve si thiri e kohës që intelektualet duhet ju dalin në balë shqiptarve në Macedoninë. Prej vitit 1994-5 si rinis jam angazhu në Partinë Demokratike Shqiptare në atë kohë që ishte partia e të ndjerit Arben Xhaferi. Dhe kam qenë përkras, po edhe aktivist i rinis demokratike shqiptare, ashtu quheshte. Dhe mbas pensionimit të zotri Xhaferit në vitin 2007, unë absolutisht u tërhoqa prej politike, miresha vetëm me punë shkencore kryesisht në, dhe me mjekësi natyrisht në fakultetin e mjekësis në Shkup, dhe vendosa që kur mos merem me politik, ka tje një prej personaliteteve që ka lënë mbres në te shumica e trive e asaj kohë, dy personalitete kryesore për neve si student ishin zotri Arber Xhaferi dhe zotri Rufi Osmani, një Gostivaras, ish kryetari komunës së Gostivarit, dhe këto ishin rol modelet për ne si studenta asaj kohë. Të dy ishin në Partinë Demokratike Shqiptare në 96-97, kur kemi ndikmuar si rinis që t'i sjellim ndryshimet, apo atëherë ekzistonte vetëm një parti, Partia Demokratike, Partia për Prosperitet Demokratik. E PDSH-ja ishte praktikisht si revolucionare, prej 2007, kur zotri Xhaferi u tërhoq prej politike, unë vendosa që kur më në jetë nuk mirem me politikë,
Po ja që vitin 2000... Dhe kur mos thuaj kur? Po, kur mos thuaj kur, ashtu ka never say never, po. Në vitin 2014, kur vetë miresha me shkencë dhe mjekësi, një prej mjekëve them kështu mesatar në qendrën klinike të neurologjisë në Shkup, me atër 5 libra pas vetes të shkruara, një prej kolegëve, zotri Ziadin Sela, e filloi një iniciativë si fraksioni Partisë Demokratike Shqiptare, e quajti si lëvizje për reforma në PDSH. Kemi bisedu me Ziadin, i kam thënë se mund të të ndimoj një periud në përmjet shokve që i kam Gostivar, pasi që jetoja në Shkup në atë periud, dhe se kam plan që të kyqem në politikë as pak. Po, do të ndihmoj... Po, ndihmoj njerëzit që i kam Gostivar në vendet tjera që i njof, ma mirë ti të jesh... Ndihma kolaterale, kështë të bëjmë. Dhe mendoja se në PDSH kishte nevoj për reforma, pasi që kryetari atërshëm, po edhe i tashëm, mendoja se e ka tepru dhe shqiptarët kanë nevoj për një opozit të shëndosh, dhe i kam thënë se ndihmoj një periud, po vitin 2015, Ziadini insistonte, hajde në strukturat partijake, përkohësisht, sa të ngritemi, pas një tërhiqu. S'keme harru ku kem bet. E bukurat që ta dëgjoj dhe publiku, se kur jeme afer e dëgjon më mirë, modestin e profesorit, tha, se më kamet aty, tha, një doktor mesatar i neurologjisë, e në realitet vlen prej absolutisht më të mirëve, jo vetëm të shqiptarët, po dhe në Ballkan. E thashune! E thashune!